Prej dukurive tjera përse i përket mangësis në fenë Allahut është gënjeshtra dhe mos realizimi i premtimeve që japme. Ne sot shpesh gënjejmë, edhe gënjeshtra jonë është bot tradit, gjua jonë nuk është mësu do të thotë që të flaset vërtetën. Edhe kjo aludon do të thotë që njeri nuk e përmend Allahun, se ai cili e përmend Allahun shumë, edhe kur i vjen gjua, kur i vjen do të thotë gënjeshtra në gjuhën e tij e ndal. Njeri do të thotë gënjen mbi veten, gënjen do të thotë mbi qiell, gënjen mbi Allahun, gënjen do të thotë mbi pejgamberin Allah. Gënjen do të thotë për dietort, ka dhon fket fetfa, ka dhon ket fetfa, ka fol kështu edhe pse nuk ka ashtu ashtu. Do thotë që njeriu ka bot tabiat, gënjeshtër. Edhe kjo është do thotë më e keqja. Një musliman gënjehet, mashtrohet, është problem shumë i madh. E sidomos ata që merren me tregti. Sepse ka punë me njerëz të lloj-llojshëm. Shkon tregti e mashtron. Tregu i tij do thotë rren, mashtron para syve. Thotë malli im është i mirë, malli i tij deli keq. Malli im thotë malli im është i tillë, kur shkon te shtëpia malli i del do thotë kundërta e saj. E gënjen, e prek. Po ashtu do thotë mos realizimi i premtimeve. Premton ora 7 nuk vjen. Premton se nesër ka me kry këtë punë, nuk e ban. Premton se ka për me bo një dhe të tilë, nuk e ban. E nuk e ban këtë, pas ta i në fund thotë ma ban halal. Njëherë halal, dyherë halal, deri kur halal? Deri kur? Njëherë, dyherë, erë qëtoj, triherë, katërherë, pesherë. Kjo do në dhëtë që a njëri ka problem. Këtë e ka dukurie dhe e ka smundje. Edhe du që ta promisoj vetën e ti. E do thotë që besimtari nuk du që ti tilë. E kur e shef vetën se nuk i realizon premtimin, dhe kur e shef vetën se gënjen, atëherë dije se ai njeri ka probleme.